Gjuam reagimin e komisionerit të Libashi për dhe po e citoj qeverin ku bëm pjesë zonja, por nuk gjuam ndjesën e ti drejtuar mirë e zgjedhësve, të cilët në më shumë se 500 qendra votimi u penguan të votojnë, pasi pajisjet elektronike të KQZ-s nuk funksionuan. Arsyet e mos funksionimit të tyre ishin nga më absurdet, deri edhe për mos karikim baterie, por kjo meriton një analizë të veçantë pas zgjedhjeve, sepse qeveria ku bëm pjesë zonja e ka financuar masivisht KQZ-n për pajisjet e identifikimit elektronik, por edhe për ato të votimit elektronik. Prandaj edhe nuk ka se si mos na vit mërësisht keq për mos dhënjen e shërbimit të identifikimit elektronik, duke penguar mira zgjedhës për disa orë, teksa KQZ-ja nuk merrte dot as vendimin më elementar të nisjes votimit çdo qendër. Pa i mbajtur njerëzit me orë të tëra në pritje, dhe përtej orarit zyrtar të fillimit të zgjedhjeve, duke i detyruar shumë prej tyre që të largoheshin. Po unë këtu jam përsëri për apelin e Partisë Socialiste, drejtuar gjithë atyre që s'mundet të votonin orët e para të mëngjesit. Ju lutem, rikthehuni gjatë ditës dhe kryeni detyrën tuaj qytetare duke votuar. E po ashtu, Partia Socialiste u bën apel edhe të gjithë zgjedhësve të tjerë që nuk janë drejtuar ende në qendrat e votimit dhe ende nuk e kanë ushtruar të drejtën e votës. Ju lutem, bëjeni këtë në orët e vijim. E përsëris, kushdo prej nesh që voton, voton edhe për ata që nuk e kanë të mundur të votojnë, sepse janë larg apo sepse janë ende fëmijë, por duan dhe meritojnë një Shqipëri akoma më të mirë. Vota vlen shumë, vota vendos shumë, vota përcakton më shumë se çdo gjë tjetër të ardhmen tonë përbashkët. Prandaj, thirrja e Partisë Socialiste është votoni, votoni, votoni. Faleminderit.